qysh është me qenë tigër i Deçanit? Deçani... Se kjo pytje, zotri Zemaj, qka ju lidhë? Ku e shë vetën pas 5 vitesh? Ne kemi pytur edhe pak publikum për juve, si që tregova dhe në fillim. Është më shtirë mi ju përgjit... është më shtirë mi ju përgjit gjitha pytjeve dhe komenteve, po pak disa për tyre. Ska disa dhe ashtu edhe pak him fëshat, edhe të njëta pytje në ashtu me bojnë edhe kështu në takime. Mirë që bojë përcjellë në zërën në popullet. Pytja parë thëtë kështu, pytje Armen Zemaj, si kishtë me reagu nëse Levizjavet Vendosje do t'i fiton të zgjedhjet kësaj radhe me 55%? Jone, nuk kam dhe një reagim ma ndryshe, kom punu këto 4 vite në komunikimin që ne quim me qytetarët e Kosovës për mangësit, keshmenagjimin, ose dhe keshpërdërimet, ose paftësin qeverise, mi u të regu qytetarëve që ka njerëz, që kanë ide, kanë vullnet, kanë përgatitje profesionale, edhe kanë guxim politik me bove prime më të mira në interes të zhvillimit të Kosovës. Ndërsa në fund fundit vendos elektorati, por është një shprehje që më shumë është i takon regionit ose qytetit të Gjakovës. Dhe nëse e thojmë, Gjakovarja ka pas një shprehje, ka thonë nëse më mashtron një herë, kur s'ta bëj halal, po nëse më mashtron dy herë, kemi pas halal të një jetën. Kështu që kjo është përgjigja ime. Pyetja tjetër, edhe sa mandate mendon me kandidu për deputet? Por kur e kishe një mandat të ministrit, kur pja filloj ishe mandate tjera, ishte një farë restarti, ta shune me këshirë normal e kom mandatin e parë. Dhe në pas të qenërit në ekzekutiv. Nuk e di, kjo më varet prej subjektit, normal, sepse subjekti është taj që i bën ata së për thëmë kalkulimet, po në performancën e përgjithshme. Dhe fundit, une nuk jam naiv, asë nuk jam laik në politikë. Gjithë e kemi një matëshmëri edhe në teren, edhe në ato që shohim komunikim me elektoratin edhe me publikin. Dhe paka shumë gjithë kush besoj që do duhet ta dinte kur është koha me mirë që ti përkratet e tjerët, edhe ta përkras subjektin e vetë politik nga një pozicion tjetër edhe ju nga gara për deputet. Nërsa edhe kësa e radhe, mendoj që do t'jem pjesë e garës e përfitoren vendosin ata që e kanë aty mundësin të kutia që thonë. Cili ka qenë kryeministri më i mirë i të gjitha kohërave si pas Armen Zemaj? Kryeministri më i mirë ka qenë ai që kom punuar me to, se tjerë ti kom mbikëqyrë pej pozicionit të deputetit, po unë kam vlerësim pozitiv për kryeministin Abdullah Oti si njeri pikës pare, si kolegë edhe si, nuk po thamë, se njerëzit kanë qef ose kanë dëshirajt e cilën nuk e përdur as njerësh si shefi ekzekutivit. Dhe më thonë, mënyrën se si kom punun me to, as njerë nuk o konë raporti minister shef, po minister, kryeminister në zbatimin e detyrave edhe të përgjithsive të përbashta. Po nëse ka qenë koha me e fështirë për Kosovën, sepse ka pasë dhe kryeministra prapakisht që kanë lonë diqka, një shajt, ose ka diqka që ti mund është me vlerësu, po kjo mbetet në kujtesën, se në fund-fundet politikani i mirë edhe udhëheqës i mirë është ai që mbetet në kujtesën e gjatë të njerëzve, se ministrë mundet me qenë çdo kush, ministra ka pasë Kosova edhe kryeministra ka pasë sa të duash, po dikush metet gjatë në kujtesën, dikush harrohet, mas tre mujve dhe nuk e din rrugë me po me të thonë kjo ka qenë ministrë ose deputet, i rrugë kratë vje keqë për i tinaj. Unë e kom këtë vlerësim pozitive, kom sigurisht normal se njeri dënë ata që i ki të partisë, edhe kryeministin para prake cili Isa Mustafa cili ka kalon gjurëm në ekzekutiv edhe në ecin e Kosovës, po unë e kom vlerësim maksimal për Abdullah Otin. Pyetja Armindin se ajo pyetja tipike në intervista, ku është vetën pas 5 vitesh? E kom nëse kjo së është në gjore, së është kjo në gjore e për, po është në emision pak ma gjatë me spjegu se kom pasi si rrasë që njëzit që i bojnë atin këto pyetjet. Nuk e di, në Kosovë po si po, lëdhe ke
gjithmonë. Edhe në media sigurisht keni më pa prapë edhe pas 5 vite. Ftojmë prapë. Pse nuk janë bërë deri më tash sigurimet shëndetësore? Sigurimet shëndetësore nuk janë bërë për disa arsye. Ne jemi kritik edhe në vullnetin politik. Jemi kritik edhe në mënyrën se si është trajtuar si pjesë e avancimit të shërbimeve shëndetësore. Dorën zemër është bërë pak sa i përket sigurimeve shëndetësore, edhe keq që është se shpesh herë është bërë politik me sigurimet shëndetësore. Sikur tani aktualisht, unë kam pas ambicin këtë drejtim, e kam pas përkrahjen e kryeministrit dhe të qeverisë që të fillojmë me zbatimin e ligjit për sigurime shëndetësore. Tash pas 4 vite ka arë ligji, po jemi në fund mandatit, edhe kjo është më shumë sa për të dëshiruar që quhet në politikë, jo me pas diçka konkrete. Po në fund fundit është dështim afatgjat i gjitha qeverive pse nuk i kemi sigurimet shëndetësore. Pyetja e rradhës thotë çysh është me qenë tigri deçanit? Deçani... Se kjo pyetje zotri Zemaj, çka ju lidhë? Deçani është një prej vendeve që është i vogël si qytet, ose si qytet. Po me vërtet edhe në aspektin historik, po edhe të gjithasaj që ka kalu Republika e Kosovës, ka qenë një ndër shtyllat me njerëz, po thamë, edhe për kushtim që ka dhonë shumë për lirinë dhe parvarsinë e Kosovës. Ose mos thamë për nga komuna dhe kokët e banorit, mendoj që nuk ka qytet që ka pas njerëz më shumë të shkolluar edhe me grada shkencore se sa ka Deçani. Tash kjo terminologjia ndoshta pak te sjellja edhe mënyra se si është interpretuar edhe ka mbetë si jargon. Mos ma merrni për regionale këtë çështje edhe që më qenë vetëm që i takoj asaj pjese, ishte një manifestim tash në UNIK. Edhe takova një profesor me fëmijët e vet, ishte aty pjesëmarrës. Edhe tha hera porta që po vitha në Unik edhe në Deçan. Po qa që ishtë ngallëzy me sjellin e qytetarëve, me pritjen, që tha për mu, hala po mdo këtë pa besushme që ka kësi njerëz ose ka kësi pritje. Edhe tash ajo është e kundrët ama ato që thuhet si tigra ose si shprehe. Mu nuk e më pengon dure në zemër, e zbesoj si pengon as të tjerve si jargon, por tha nuk mujta me kalu gjdo 5 metra një fëmi pa më thonë mirë dita, edhe e lodhë. Ose në kafe, të kahi tini, që ka popini, dhe më thonë për respekt që ndodhë edhe në komunat tjera, edhe në qytetet tjera, po aty është pak ma e theksume. Për në tryqë ka pas pytje dhe komente, qindra komente në fakt, po për shkak të minë të notajës të shkullër. Mledhme se ta shikon për fushatë, mledhme edhe dërgomi me e-mail, edhe ju përgjigjë në unë katalgata. Ato që ka janë për mu përgjigjë, ato që ka sënë me mu përgjigjë, po i luajnë me dhe unë edhe tjelë dhe duga gjinë. Ju presim prapë, diri minon të shkurt kohë kuajnë. E presim një moment tjetër, audin, mas jemi një moment. Falim dirit që në gjithë t